Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion të zgjeruar informativ në Report Televizion. Fillimisht duhet të njohim me disa nga titujt me lajmet më të rëndësishme të ditës. Më pas do ndalemi të disa të ftuar për të ndarur të disa nga zhvillimet kryesore të kësaj jave. Shtojnë incidentet në veritë Kosovës, aty ku serbët kanë nisur vendosjen e barikadave. Rruga në Rudar, në komunën e Zveçanit dhe në Leposavić është e bllokuar. Sipas mediave në vendngjarje janë parë njerëz të maskuar, ndërsa tensionet u rikthyen pas arrestimit të një shantari serb të policisë së Kosovës. Pas tensioneve të fundit, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka mbajtur edhe takime me përfaqësuesit e partive politike, duke rënë dakord që zgjedhjet në 4 komunat me shumicë serbe në Kosovë të mbahen në prill të vitit që vjen. Në stadiumin Er Elbania u mbajt sot ceremonia e hapjes së projektit ekipe sportive në shkolla. Kryeministri Edi Rama e cilësoi si ngjarjen më të bukur prezantimin e 700 ekipeve sportive të shkollave nga gjithë Shqipëria. Nesër PD-ja Berishës do të mbajë fazën e dytë të primareve në bashkitë që nuk shpallën fitues të diellën e kaluar. Nga PD-ja e Liberit, kandidatët për bashkitë kryesore mbajnë ende mister. Berat e njëhet për kulturën e ullirit dhe për këtë vit prodhimi është i bollshëm, por fermerët përballen me mungesën e tregjeve. Ata kërkojnë nga qeveria që të hapi pika grumbullimi dhe më pas qindra kujtar vaj ulliri ndërkohë kanë mbetur stok. Cristiano Ronaldo tashmë mund të konsiderohet si një futbollist rezervë te Portugalia. Pas uljes në stol në ndeshjen me Zvicrën, trajneri i luzitanëve Fernando Santos ka zgjedhur të bëjë të njëjtën gjë edhe në çerfinalen e botrorit kundër Marokut. Këto vendime kanë sjellë furtunë te përfaqësuesja portugeze. Ditën e sotme do të ketë një sër ngjarjesh kulturore që nisin me takimin e zonjushës plastikës në teatrin e kukullave deri me komedinë Pas Zeros në Korç. Art, kulturë dhe spektakël dhe do t'i ndiqni në rubrikën Ciceron.